Në radhë parë unë doja një t'jepe një falënderim për gjithë antarësinë e PD-s Degës Durrës për mbështetjen që më kanë dhënë. Natyrisht është një obligim ndaj gjithë kësaj antarësie që neve të bëhemi gati për betejën e radhës, betejën e datës 6 mars, ku unë besoj që të gjithë bashkë neve do t'ja dalim. Bashkia do t'i kthehet qytetarëve, bashkia do t'i kthehet rregullit, do t'i kthehet rendit, do t'i kthehet zhvillimit të qytetit. Këtë kisha për pjesën e parë. Falenderoj nga zemra. Gjithashtu edhe sa të vështirë është shikon betejën e 6 marsit. Betejë 6 marsit është një betejë e vështirë, neve këtë gjithë e dim, për shumë faktor, por unë jam shumë optimist. Jam shumë optimist dhe këtë optimizëm e kam mbështetur në entuziazmin që neve kemi për pjesën e strukturës në këtë procesin na mbështeti. Entuziazmin e kam ke qytetarët gjatë gjithë kësaj periudhe para elektorale që neve kemi qenë në kontakt. Këtë mbështetje e shoh tek njerëzit e thjeshtë, të cilët realisht i ka ardhur shpirtin më të hundës me mënyrën se si janë drejtuar në këto 22 vite dhe un kam shumë shpresë që ka ardhur momenti që Durrësi të bëjë ndryshimin e madh. Kjo zgjedhje që neve bëm nëpërmjet primareve është diçka që realisht u realizua për herë të parë, por siç juve e pati, ishte një proces transparent, ishte një proces i vërtet, ishte një proces ku të gjithë antarësia erdhi dhe u shpreh me vot për atë që ato mendojnë që do t'i çojë në fitore në zhvillimet e ardhshme që kemi në datën 6 mars. Duhet thoja, falenderoj në mënyrë të veçantë edhe konkurrentën tjetër, Silvia Gjepali, për garën fair që neve zhvilluam së bashku dhe kjo ishte në dritën e diellit për të gjithë ju. Faleminderit. Shumë faleminderit juve. Shumë faleminderit. Në radhë parë, përshëndes gjithë demokratët e Dibrës që morën pjesë në këtë proces. Realizuam një proces primaret që demokratët i presin ka 30 vite. Është hera parë që demokratët nuk do të kenë një kandidat që të vinë nga Tirana dhe të mbajnë syt nga Tirana këdo sjellin ato për të përfaqësuar Dibrën. Në mënyrë të veçantë përshëndes dy kolegët e mi, Dafinën dhe Beharin, që qenë pjesë e kësaj gare dhe pa tjetër do t'jenë bashkëpunusit e mi gjatë fushatës që kemi për para, por e sigurt edhe në administratën lokale që do të ndërtojmë pas datës 6 mars. Edhe njerë, ju bëjë thirje gjithë demokratëve Dibrës, jo vetëm atyre që morën pjesë në këtë proces model, do të quaja, por të gjithë edhe atyre që nuk qenë sot pjesë e këti procesi, të bashkojmë i gjithë bashkë për balë kësaj klike qeverisë, që në fakt nuk po qeverisë, që të këthejmë shërbimet ke qytetarët, dhe që këto shërbime më mungojmë qytetarëve, është fare thjesht verifikohet. Mjafton dalim 10 metra në bulevard, ku qytetarët e Peshkopisë ka një muaj që pëthyen kokën në akull. Edhe njerë, ju falemderit gjithë demokratëve dhe për para për fushatën që na pret. Atëherë nga viti 2015 në Dibër janë ndruar 5 kryetar bashkisht. A mendoni ju se do ta marrim këtë radhë bashkinë? Jam i sigurt që do ta marrim dhe do të qeverisim ndryshe. Vërtet mandati është vetëm një vit, por ju premtoj të gjithë demokratëve që nuk do të zgënjehen me kandidaturën time, do të bëjmë një punë duke filluar nga zgjidhja e stafit, personelit në bashki që sot është për të ardhë keq, dhe brenda vitit do të alecojmë fitoren demokratëve në zgjedhjet e ardhshme që kemi pas një viti. A keni ju në përpjekje për gjithë atjerat? Ne pa tjetër, edhe në ato që thash, thirrja ishte për gjithë demokratët. Gjithë demokratët duhet bëhemi për balë këti regjimi, si që bëhem në Dibër me 25 prill, që i dham një fitore të merituar Dibrës, dhe kjo ishte jo vetëm për shkak të angazhimit demokratëve, por edhe për shkak të qeverisjes as pak ose krejtësisht munguar në Dibër nga qeverisja socialiste. Megjithatë, për gjithë planet tjera ne do të flasim, sot edhe njëri përshëndes gjithë demokratët që morën pjesë, por edhe ato që s'morën që të bëjmë pjesë e fitores në 6 mars. Faleminderit. Suksese kandidatit, sfida fillon nga nesër. Sukses e premtimit, bashkarisht do të bëjmë një fushat model për balë kundërshtarit dhe besoj që do të arim fitore. Atëherë sot
grupi rethëmilimit Partisë Demokratike vendosi standarde të reja në zhvillimin e garës për kryetar bashkie. Primaret, që quhen primare. Dhe sot në këtë garë, dhe më thëmë që u zhvillua ndërmjet meja dhe kandidatet e Luan Beta, e falenderoj shumë për korrekcinë që kishim gjatë gjithë kohës votimit. Do të nisni takimet me qytetarët? Do të përpiqeni që t'i bashkoni, le themi, demokratët në fushatën tuaj? Sigurisht kjo është objektivi im, që unë gjithmonë jam shprehur që unë do t'jemi qytetarët dhe qenia si qytetari parë i Bashkisë Vlorë do të thotë që unë do jem pranë tyre. Unë jam si ata, unë jam me ata, unë jam do punoj për ta. Kjo është ajo deviza ime që unë do t'jem kryetar dhe mendoj se do të arri ta fitoj këtë bashkë. Sa të vështirë do t'a keni që përveç se përball majorancës të garoni edhe përball një kandidati të dalë nga radhët e Partisë Demokratike? Tani besoj do kemi edhe kontakte edhe me demokratët të tjerë siç e bëri pyetjen e Zonjusha. Kështu që do kërkojmë edhe bashkëpunim me ta, në mënyrë që ndoshta po të jemi të bashkuar ne mund të arrim fitoren. Sepse kemi ditë fitojmë, kemi fituar këtë bashki, kemi pasur 16 vjet që kemi pasur ne edhe kemi punuar me një vizion fal drejtimit me vizion të ish kryetarit që ishte më përpara. Kështu që shpresoj që qytetarët kuptojnë dhe të arrijnë të kryejnë besimin. Dhe në radhë parë, unë falenderoj edhe sot, po edhe nëse qytetarët më vot besojnë, atëherë i falenderoj me gjithë zemrën. Ama unë do të jem shërbëtori, jo vetëm atyre që më vot besuan, po do jem shërbëtori edhe atyre që nuk më vot besuan. Për mua nuk ka të majtë djathë, socialist, demokrat. Për mua ka qytetar. Dhe unë, kjo është motivi im që unë kërkoj të jem qytetar i parë i Vlorës. Falenderoj thellë nga zemra të gjithë ato burra dhe gra që morën, demokrat që morën pjesë sot në këtë votim. Gjithashtu, falenderoj nga zemra edhe miqtë e mi, kandidatët që morën pjesë sot, zotin e Kerem Deliu, Hajrullah Tafa, Sokol Gosa dhe Vladimir Manushi. Gjithashtu, thellë nga zemra edhe komisionin dhe grupin organizator që u morë sot në organizimin e këti procesi. Ju faleminderit ju. Ndihem shumë i vlerësuar. Pikë së pari njërë doja të falenderoja çdo demokrat, çdo antar të Partisë Demokratike, që sot ishte pjesë marrës në këtë proces, ka i të mrekullueshëm. U arrit një shifër 1055 delegatë, ose antarë të Partisë Demokratike, më sakt, të cilët morën pjesë në këtë proces. Së dyti duhet të falenderoj kandidatët që morën pjesë në garë, të cilët treguan seriozitet dhe integritet në gjithë procesin. Dhe së fundmi, pres që të gjithë të bashkohemi për fitoren e pa diskutueshme të datës 6 mars për të kthyer qytetit ton shkëlqimin që ai meriton. Ju faleminderit. Dhe në fitore në datën 6 mars.